8 vjeçë janë në klasë të dytë. Jetoj këtu në Milot me mamën dhe me vajin. Unë, kur jam martu, kam jetu në fshatin Skuraj, te familja e burrit, por aty ishin kushtet shumë të vështira, edhe erdhëm në Milot për një jetë më të mirë, erdhëm tu të kjo shtëpia e vjetër që ma la të banoj në ta një vajza e kumbarës tim, edhe erdhëm që të zem një punë dhe të jetojmë të paktën të kujdesemi për fëmijët, për bukën dhe për ushqim të paktën. Babi ka vdekur. Para 3 viteve e gjys, më morë në telefon dhe më thanë që ashtë hedhë në lumë për të lau dhe ka mbet aty në lumë. I ka ra infrakt dhe më thanë në lumë, ka vdek. Fëmijët e kanë përjetu shumë keq. Po, unë më mërzita shumë. Më ka malë shumë. Vajza para 2 netëve qante, thotë se nuk e shikoj unë babin kur, pse nuk vje babi kur. Unë i lutëm Zotit që babi të vi, por aj nuk vjen as në ndër më takoj. Ai gjithmonë thotë do punoj, do të bëjmë një shtëpi, vetëm si ëndër se kur nuk arritëm ta fillojmë dhe ta realizojmë atë shtëpi. Kam ngel vetëm. Shumë e vështirë. Kjo shtëpi nuk është e imja, pronari i shtëpisë është tjetër kush, mu ma kanë thënë vetëm të banoj në të, përkohësisht, jo për të ma falë. Faktikisht është shumë e vështirë, sepse kushtet i kemi shumë të vështira. Nuk rrihet në ta. Se është e vjetër, është shumë ftohtë. Ne sa herë bjen stuhira dhe shirat fort, ne përmbytemi. Para 5 viteve ka patur 1,5 metër ujë këtu në shtëpi mrena. Djali im vuan nga azma dhe është shumë problem, është armiku më i fort, myku dhe lagështira për fëmin tim. Më ka ndëruar një kontenjer, por edhe ai është në një madhësi shumë të vogël. Kontenjeri është ambient shumë i vogël, më merret fryma. Pa të ardhura, pa shtëpi, pa asnjë lloj përkrahi, domethënë. Për mua është një mërim shumë i madh, fëmijët jam mundu t'u jap kafshatën e fundit. Shpesh herë ne kemi nejtë edhe pa bukë. Shpesh herë, shumë herë. Është shumë e vështirë sepse kam 2 fëmijë time dhe jeta po vjen e vështirësohet çdo ditë, sepse unë vuj nga një smundje edhe nuk jam në gjendje as të punoj. Ishte smuhet dhe unë ndihmoj. Jap ilaçet, kur do ajo unë jap dhe një gotë ujë. Jam diagnostikuar para 5 viteve, me të marrën kohë, ka 3 vjetë që trajtohem me kemp. Mami, për mua është një zemër, unë e do shumë. Jam frikë se ndodhë në një gjë, mund të ndodhë në një gjë e keqe. Mund të vdesi. Shpesh herë mendoj shumë gjëra të këqija, të mori dhe mund të kthehet në agresivitet. Bie që unë t'i lej fëmijët, nëse mund të më ndodhi diçka. Fëmijët e mi do të mbetën në rrugë, fëmijët e mi mund të përfundojnë edhe në jetimore. Unë nuk do rria dot pat. As pa mamin, as pa vajin.
Unë lutem gjithë shqiptarëve që të kemi veç një shtëpi. Thirrja ime është që të kem një shtëpi, një stre, ku t'jetojnë fëmijët e mi dhe si gjë tjetër nuk do kisha dasht. Do kisha dasht shumë që fëmijët e mi t'jenë të sigurt dhe të kenë një të ardhme pak më të mirë, jo, mos të vujnë ashtu sikur kam vujt unë.